Shikues të nderuar, përshëndetje të mirë se erdhët në emisionin ton, Shëndeti në fokus. Në këtë emision të sotëm do të flasim për një tjetër sëmundje e cila lidhet me kockat, do të flasim për osteoporozën, cili është trajtimi, cilat janë mënyrat e diagnostikimit të saj. Për këto dhe shumë të tjera, ju ftoj të ndjekim fillimisht një insert dhe rikthehemi sërish në studio. Osteoporoza është një nga sëmundjet më të shpeshta të kockave, e cila prek të dyja gjinit, por më shpesh haset tek femrat. Ajo ka të bëjë me humbjen e masës kockore dhe zhvillohet në mënyrë progresive, duke çuar shpesh në fraktura të papritura të kockave. Osteoporoza shkakton më tepër se 8.9 milion fraktura në vit, ku në çdo 3 sekonda ndodh një frakturë nga osteoporoza. Ajo është një sëmundje e heshtur dhe prek rreth 200 milion gra në të gjithë botën, ku 1 në çdo 10 gra të moshës 60 vjeç vuan nga kjo sëmundje. Osteoporoza është përgjegjëse për shumicën e frakturave që ndodhin në personat mbi 50 vjeç, ku çdo 1 në 3 gra dhe 1 në 5 burra mbi moshën 50 vjeç do të pësojë një thyrje kocke për shkak të osteoporozës. Humbja me 10% e masës kockore në kolonën vertebrale apo në kockat e tjera e dyfishon rrezikun për të pësuar fraktura nga osteoporoza. Ndërkohë në Bashkimin Evropian numri i personave të prekur me osteoporozë është të rritur ndjeshëm, ku 27.5 milion raste në 2010. Ky numër pritet të shkojë në 33.9 milion raste në vitin 2025, me një rritje prej 23%. Nga ana tjetër, kjo sëmundje ka një kosto të madhe shoqërore dhe ekonomike. Vetëm në vendet e Bashkimit Evropian, kostoja për trajtimin e pacientëve me fraktura nga osteoporoza shkon mbi 37 miliard euro çdo vit dhe mendohet se do të rritet me 25% në vitin 2025. Megjithëse shpeshtësia e frakturave të kockave është më e madhe tek gratë sesa tek burrat, këta të fundit kanë një ecurim më të rëndë të sëmundjes dhe vdekshmëri më të lartë. Shumica e pacientëve me osteoporozë nuk janë në dijeni të problemeve të tyre dhe nuk diagnostikohen në kohë. Prandaj, është shumë e rëndësishme njohja e kësaj sëmundje dhe parandalimi i saj. Atëherë jemi rikthyer sërish bashk. Me mua këtu është doktor Ilir Hasmuça. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që ju kam sërish në studio. Faleminderit për ftesën. Atëherë doktor, e nisim këtë bisedë me një, po themi, përkufizim. Ç'është osteoporoza si sëmundje? Po, si gjithmonë e rëndësishme është të shpjegojmë pak a shumë me fjalë sa më thjeshta se ç'a është osteoporoza. Po të bëjmë një përkthim shumë të thjeshtë të fjalës nga greqisht e vjetër, osteo, kock, edhe porus, poroze. Po flasim për një kock poroze. Po flasim për një kock po themi të dobët, një kock e cila pjesa minerale, po themi, ajo që ai matriksi, po themi, ose ai brumi kockor, domethënë është ka filluar paksohet. Kjo është në vije kështu të përgjithshme. Në term mjekësor, po flasim osteoporoza është një nga sëmundjet metabolike kockore më të rëndësishme. Që do të thotë që pjesa kockore dobësohet, pjesa minerale e saj fillon të humbet, dhe koca bëhet porotike, bëhet e dobët, bëhet e brisht, bëhet shumë kollaj e cënueshme. Kjo është pak a shumë me terma të thjeshta i përkufizim ç'është osteoporoza. Përgjithsisht osteoporoza, domethënë vjen për shumë shkaqe, që do i përmendim pak më vonë. Mirë, po duhet dim që kocka realisht është një int dinamik. Nuk po flasim për një int statik i cili nuk gjallon. Është një int i gjallë i cili ka aktivitete të brenda, ndryshime ekuilibrash. Domethënë, elementi kryesor i kocës është kalciumi. Kalciumi dhe kriprat e tij, domethënë, të cilët bëjnë atë, po themi, brumin kockor, strukturën. Sa më shumë kalcium dhe minerale ose kriprat e kalciumit ketë aty brenda, aq më e fortë është ajo kockë. Këto element, realisht, fortësinë kockore njeriu e përcakton po themi, në rininë e tij. Po themi, atëherë kur mbaron edhe pjekuria skeletike, në atë moment çdo njeri prej nesh ka masën e vet kockore. Po themi, ka grumbulluar aq kalcium, termat përgjithshme, sa ai ka pasur mundësi, po themi, dhe një njeri i cili ka qenë shumë mirë i ushqyer, që ka trajtuar veten mirë, është një njeri që ka një masë kockore më të fortë dhe shanset për të vuajtur nga osteoporoza
Më vonë janë më të vogla. Janë më të vogla sepse ai, po themi, depozitat kalçike në brendësi të skeletit vet i ka më të larta se sa dikush tjetër i cili nuk i ka trajtuar. Nuk ka trajtuar siç duhet. Po. Kjo është pak a shumë në vjet përgjithshme se çfarë është osteoporoza. Po. Po themi, zhvillohet gradualisht me moshën apo është një proces që nis më njëherë? Si? Jo, ky është një proces që zhvillohet me moshën. Nuk po flasim sepse e tham dhe herë, kemi në organizmin ton kalcium është në ekuilibër. Do të thonë, nuk duhet të futem detaje fiziologjike, mjekësore, jo filan hormon, filan hormon, dikush bën rritjen e kalciumit në gjak, tjetri bën depozitimin e tij në gjak, po duhet me thonë dy elementë shumë të rëndësishëm, siç është vitamina D. Vitamina D në trupin tonë është një element shumë i rëndësishëm i cili bën të mundur absorbimin, po themi, thithjen e kalciumit nga sistemi gastrointestinal, nga zorët, nga stomaku, dhe në të njëjtën kohë bën të mundur mos eliminimin e tij nga veshkat. Do të thonë bën të mundur këtë ruajtjen e kësaj depozite kalcike që ka organizmi jon. Mungesa e vitaminës D, sidomos mungesa e vitaminës D në ushqime, dhe bëjnë të mundur që këto depozita kalcike të fillojnë të dobësohen me kalimin e kohës. Pastaj është një element tjetër, marrja e pakët e kalciumit me ushqime, edhe kjo ne kemi nevojë mesatarisht rreth 1000 mg, po themi rreth 1 gram kalcium në ditë. Sepse këto janë nevoja që humbasim edhe për të mbajtur këtë, siç e tham deri këtë balancën që ne e kemi fituar në tonë. Në momentin që kjo balanca fillon të prishet, pra ajo që humbet është më e madhe se ajo që ne marrim, atëherë kjo mineralizimi fillon dhe dobësimi i masës kockore dhe fillon dhe procesi osteoporotik. Normalisht. Kështu që është diçka që vjen me moshën. Sa më të mëdha moshat, aq më shumë do vuajnë nga osteoporoza. Mund të themi që ato që vuajnë më shumë nga osteoporoza janë femrat. Dhe me një incidencë ose prevalencë është 30% e femrave. Edhe meshkujt gjithashtu, por femrat janë një kategori pak më të rrezikuar, po. Kjo duan lidhet me një arsye specifike, po themi anafiziologjike e tyre apo unë them që para se dalim te kjo pjesa këtu duhet me thënë ca faktorë risku, besoj, e kupton që paktën nuk është se kemi një shkak të mirëfill, po kemi faktorë risku të cilët mund ndikojnë tek shfaqja e osteoporozës. E para janë ca faktorë risku që janë pa modifikueshme, siç është mosha, e tham mosha sa më e vjetër, aq më të rrezikuar janë për osteoporozë. Një është gjinia, tham që femrat janë më shumë se sa meshkujt, ne shpjegojmë pak më vonë. E dyta është raca, ka predispozita që raca e bardhë edhe aziatikët janë ato që vuajnë më shumë se sa racat e tjera. Këto që janë faktor risku të pa modifikueshëm, por kanë faktor risku të modifikueshëm, siç është faktorët hormonal. Faktorët hormonal siç është ulja e niveleve të estrogenit. Në këtë rast arrim të kuptojmë pse femrat janë ato që vuajnë më shumë, sepse duke qenë që sidomos pas menopauzës, do të thonë në momentin që femra futet në menopauzë, nivelet e estrogenit janë më të ulta, nuk po shpjegojmë pak mekanizmin se si ndodh, po është fakt i vërtetuar që ulja e niveleve të estrogenit në organizëm bën rezorbimin kockor dhe shfaqjen e osteoporozës të femrat. Element tjerë hormonal që mund të shkaktojnë osteoporozën përveç estrogenit janë problemet e tiroidës, sidomos hipertireozët, me prani të lartë të 3 të 4 hormoneve tiroidës. Sepse rrisin metabolizmin e organizmit tonë dhe kemi humbje të kalciumit. Elementet tjera janë patologjitë e gjendrës suprarenale me këto adrenokortikoidët ose edhe me paratiroidët, me kalcitonin ose parathormonin, që është hormon shumë i rëndësishëm. Po ndoshta kjo janë detaje që besoj që për njerëzit janë nuk është se i duan shumë, se nuk është se i kuptojnë, por gjithsesi janë pjesa mjekësore që duhet. Pastaj elemente të tjerë, faktor risku të tjerë për osteoporozë është edhe faktorët dietetik. Shumë marrja me sasi të pakët e kalciumit. Kjo varet nga i dietë, po themi, që gjithë secili për nesh e ka. Ka njerëz për shkakun që kanë një lloj diete e cila ndoshta është e varfër me përmbajtje të kalciumit ose me kriprat e kalciumit. Tjetër mund të jenë çrregullimet të ngrënies. Për shembull, ka patologji gastrointestinale të cilat japin çrregullime të tretjes edhe të
të absorbimit. Po, edhe normalisht edhe kjo bën të mundur, për shembull, çka patologji gastrointestinale që shfaqen me diarre dhe me humbje shumë madhe të kalciumit. Po mund të kemi, po themi, përveç kësaj, kemi edhe faktor, po themi, përdorimi disa medikamenteve, siç mund të jenë antiepileptikët dhe më e rëndësishme faktikisht janë kortizonikët. Kortizonikët, përdorimi kortizonikëve me periudha të gjata kohe është vërtetuar që jep ulje të kalciumit, do të thonë pa eliminim të shtuar të kalciumit dhe rezorbim ose ulje të masës kalcike në kocka dhe kjo patjetër çon në osteoporozë. Lidhur me shenjat dhe simptomatikën, cilat janë disa prej, po themi, shenjave që shfaq një person apo një... Po, para se të flas për këtë, më kujtohet diçka tjetër realisht për pjesën e faktorëve të rrezikut. Një element shumë i rëndësishëm është dhe jeta sedentare. Jeta sedentare do thotë një person i cili ka një punë e cila është qëndrim për kohë gjatë ulur. Çfarë do thotë? Do thotë që prandaj përmenda edhe përpara që indi kockor është indi gjallë, indi dinamik, që do thotë që nxitet kur ai është në aktivitet dhe frenohet, po themi e ul nivelin e vet metabolik, do të thonë e çon nivele shumë të ulta kur nuk përdoret. Siç prandaj po themi për jetën sedentare. Qëndrimi për kohë gjatë ulur dhe pa peshë, po themi mbi kocka, bën të mundur që ai ky int metabolizmin e vet ta çojë në nivele shumë të ulta dhe të fillojë të rezervohet nga pak, sepse organizmi jonë ka një parim shumë thjesht, që thotë ajo pjesë që nuk përdoret, realisht nuk ka nevojë të ushqehet shumë. Ky po përmend thjesht i fakt kështu kuriozitet më shumë. Astronautët nuk lejohet të rrinë në hapësirë më shumë se 6 muaj. Një nga arsyet kryesore është fakti që mungesë të rëndesës dhe pamundësisë për të peshuar, mund të kemi osteoporozë, mund vojë nga osteoporoza për shkak këtij fakti. Kurse sa për pyetjen që folet për klinikën, duhet thënë që persona të cilat vojnë nga osteoporoza, sidomos pjesa në fazat e para, mund mos kenë simptoma fare. Pra, ka njerëz që mund të jenë osteoporozë, ka filluar pjesa kockore dobësohet, nuk janë fare në diagnoza. Dhe nuk ka absolutisht asnjë shenjë klinike. Sepse po flasim për sëmundje metabolike. Sëmundjet metabolike përgjithsisht nuk kanë shenjë klinike. Por në fazën më të avancuara, shenjat klinike tipike janë një dhimbje shpine. Mirë, po dhimbja e shpinës nuk vjen për shkak se kemi bërë punë fizike gjëra, mund vi për shkak të një frakture të vertebrave, për shkak dobësimit të tyre. Dhe me një sforcë të lehtë fizike, po themi ka dhënë një frakturë të vertebrave, një thyrje të vertebrave që jep dhimbje. Kjo është e para. E dyta mund të kemi një humbje në peshë, humbje në peshë e pa justifikuar. E dyta kemi e treta kjo, kemi një deformim të skeletit, sidomos të kolonës, pra një njerëz që fillon të kruset, do të thonë ndryshon, fillon zvoglohet, po themi ne, për shkak të dhe e katërta fare është frakturat patologjike, themi ne. Fraktura pa në një traumë masive, pa në një rrëzim, pra duke ecë, fraktura ne themi me low energy, me energji të vogël, do thonë që është anormale. Pak a shumë kjo është, po themi, kuadri klinik i një personi që vjen nga osteoporoza. Po jo me patjetër duhet të ketë klinik. Do thonë, nëse jemi në këtë fazën e klinikës, do thotë që jemi në një fazë ka avancuar shumë, po. Po themi, me qenë se thatë në shumicën një pjesë të madhe të rasteve nuk shfaq simptomatik. Po themi si mund të orientohet një person për të thënë që ka rrezik apo jo për të zhvilluar më vonë osteoporozë. Dalim prapë tek pjesa po themi parandalimi. Dalim prapë tek ajo, besoj që kemi përmendur edhe në emisionin tjetër, kultura shëndetësore. Do të thënë, duke filluar nga unë i pari, edhe më vjen keq ta them, duhet filloj ndryshimin ta bëj unë i pari që secili për nesh duhet ketë në mendjen e vet disa ekzaminime që duhet i bëjë të paktën një herë në vit. Themi, një ndër këto mund të jetë edhe po themi metabolizmi ose bilancet e kalciumit. Do të thënë, një njerëz i cili nuk ka shenja, por ka po themi indikacione, siç mund të jetë mosha. Flasim për një moshë që mund të jetë mbi 50 vjeç, po themi. Gjenia, që është femër, po. Fakti që është në menopauzë. Fakti që mund të ketë filluar në shenjë vogël, themi në dhimbje shpine gjithë me radhë, në një obezitet që mund të ketë ajo. Të gjitha këto të orientojnë që pse jo mos ta bëjmë mund të ketë probleme reumatizmale, po themi të kyçeve, thotë, ore, pse mos ta bëj një vizitë rutinë
edhe të kuptoj kam apo s'kam, po themi fillesat e një osteoporoze dhe që se mund të jetë fazët e para, pse jo mund të fillojmë një trajtim shumë të lehtë, ndoshta thjesht vetëm me dietë dhe me ushtrime dhe jo me medikamente. Kjo është shumë e rëndësishme. Lidhur me diagnostikimin, cilat janë disa prej ekzaminimeve që bëhen? Shiko, ekzaminimi bazë realisht për fillestar, domethënë që është, edhe këtu është për një grafi të, po themi të një regioni aty ku ti mund të kesh pas. Me një grafi të thjesht, pra një sy stërvitur, mjeku arrin të kuptojë që kemi një kockë e cila, domethënë ka një densitet kockor, më të ulët dhe normalisht të orienton për të bërë një ekzaminim që është ekzaminimi bazë realisht për diagnostikimin e osteoporozës, që është densiteti kockor. Pra bëhet një densitometri koccore, pra është një, po themi një pajisje me rreze shumë të ulta X, themi, e cila vizualizon, po themi, densitetin ose sasinë masën e minerale kalcike që ka aty brenda. Sa dens është kjo kockë. Dhe normalisht kjo ka ato, po themi, shkallëzimet e veta. Kjo mund të ndahet në tre kategori, mund të themi osteopeni, themi ne, mungesë koccore, nuk ka kaluar akoma në osteoporozë. Është një fazë më e hershme. Faza e dytë është osteoporoza, pastaj. Dhe nuk po flas po themi për koeficientët, se nuk ka. Dhe është dhe osteomalacia, pastaj që është faza e tretë, që është zbutje totale e kockës, po themi mineralizimi i kockës është nivelet minimale, ka ngelur vetëm struktura trabekulare e kockës. Dhe kocka fillon dhe harkohet, po themi, sepse nuk e ka më atë forcinë e vet. Stabilitetin. Pak a shumë. Dhe pastaj mund të bëjmë edhe një ekzaminim tjetër, mund të jetë skaneri, mund të jetë rezonanca, po, do të thonë pak më. Dhe ekzaminimi laboratorike mund të jetë niveli i kalciumit gjak që tregon, do të thonë, kemi apo s'kemi lëvizje kalcike në organizmin tonë. Pak a shumë kjo është mënyra se si plus, nëse ka klinikë ose jo. Që e thamë që në fillim, sepse ka raste që nuk ka, po në momentin që ka, do të thonë klinika bashkë me ekzaminimet imazherike dhe laboratorike vendosin po themi një diagnozë të qartë, vendosin emër dhe mbiemër smundjes. Në përgjithësi, domethënë smundja është, po themi, ka shkak primar që vjen, po themi, nga mungesa e kalciumit dhe faktorëve që përmendëm, apo mund të jetë një smundje tjetër që jep osteoporozën. Osteoporozën mund të klasifikojmë osteoporozë primare dhe sekondare. Primare është pikërisht kjo idiopatike, i themi ne, që nuk gjejmë, po themi, një shkak të mirëfillt. Domethënë, përplasemi, por nuk gjejmë dot një shkak të mirëfillt. Thjesht themi që ky ekuilibri, to lëvizjet kalcike ndërmjet gjakut dhe kockës, po themi, shkojnë në favor të eliminimit të kalciumit nga jashtë. Por ne mund ta përmendim diko, mund të jetë ndoshta mungesa vitaminës D, ndoshta marrja e pakët e kalciumit, ndoshta absorbimi i pakët i kalciumit në sistemin gastrointestinal. Por është edhe osteoporoza sekondare që thamë që mund të jetë për shkaqe të dyta, siç mund të jetë, po themi, përdorim për kohë gjatë i kortizonikëve, që është një element shumë i rëndësishëm. Ne parë gjë që pyesim te një pacient, sepse mund të flasim edhe për pacient që duke u rrit mosha, flasim për pacient që mund të kenë patologji të tjera, nuk po flasim për shoqëruese, të cilët marrin mjekim për të, siç mund të jenë për shembull, mund të jenë nga epilepsia. Ne thamë që antiepileptikët mund të shkaktojnë osteoporozë. Mund të kemi probleme me stomakun, ulcera gastrike, gastritet, po themi këto refluksi gastroezofageal, cilën ne detyrohemi që të përdorim PPI, themi ne, domethënë këto frenuesit të pompës protonike, siç është omeprazoli, kupton? Edhe këto abuzimet me këto kanë si efekt ansor rregullimin e metabolizmit kalciumit dhe eliminim me shumicë dhe në osteoporozës. Pak a shumë, këto janë shkaqet më të zakonshme, po themi, ato që ne flasim. Atëherë shikues të nderuar, do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër dhe rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Atëherë shikues të nderuar, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit. Në pjesën e parë u fokusua më tepër tek përkufizimi i osteoporozës, si dhe tek shenjat dhe simptomatikat e kësaj smundje. Në këtë pjesë të dytë të emisionit do të flasim më shumë për trajtimin. Atëherë doktor, cilat janë disa prej, po themi, mënyrave të trajtimit të osteoporozës? Si fillon trajtimi? Do të thonë, trajtimi më i mirë realisht fillon me diagnostikimin e mirë.
Thonë, nëse diagnostikojmë mirë, atëherë mund të trajtojmë mirë. Nëse nuk diagnostikojmë mirë, edhe trajtimi do të çalojë. Në momentin që ne vendosim emrin osteoporozë, pra bindemi që është e tillë me ekzaminimet që bëm, realisht mund të fillohet, nëse jemi në fazën e parë, mund të fillohet thjesht me ndryshimin e stilit jetesës dhe me dietë. Po flasim sepse unë siç e përmenda më përpara, thash që një nga shkaqet, po themi, faktorët e rrezikut që mund të çojnë osteoporozë, tham që ishte një marrje me sasi të pakët e kalciumit. Pra është ky të rregulloj metabolizmin e kalciumit. Tham që një njeri ka nevojë rreth për 1 gram kalcium në ditë të marrë me ushqime. Po themi, në momentet që sasia e kalcium që eliminohet me urinë ose me djersë, me gjitha me radhë, pa me gjitha format e eliminimit të organizmit tonë, i kalon, po themi, marrjet që ne marrim me ushqime, me lëngje, me të gjitha këto, atëherë fillon kjo disbalanca dhe me kalimin e kohës, kjo depozita kockore, do filloj të ulet dhe do psohet. Kështu që e para gjë që ne duhet të rregullojmë dietën. Shumë prej nesh, problemi më të madh është edhe me mënyrën e ngrënies. Ndoshta nuk janë të rregullt me vaktet, shumë mëngjesin, drekën, darkën, me vaktet ndërmjetme, po themi, ndoshta nuk janë të rregullt me gjumin, po themi, sepse kjo është mënyra e jetesës që ndikon. Ka të tjerë për shkakun që konsumojnë saci të tepërt të alkoolit. Alkooli është një nga elementet, edhe alkooli bashkë me duhanin, që harruam të përmendim, janë faktor që ndikojnë në shfaqjen e osteoporozës, në rezorbimin kockor. Faktor po risku që çojnë. Kështu që ne para punës ndryshojmë dietën. Pra, konsum alkooli dhe duhani janë diçka që janë dorë dhe mund t'i stoposh. Mund t'i ndalosh. Përdorimi i barnave, të cilat i ushqimeve, të cilat kanë përmbajtje shumë të lartë të kalciumit. Kush mund të jetë? Kemi të gjithë në shtëpi, që janë qumshit e produktet e qumshit. Duhet filluar që nga kosi, djati, gjiza, po themi. Të gjithë këto elementë të cilët kanë përmbajtje shumë të lartë kalciumi, duhet të shtojmë në dietën tonë sasi shumë të mëdha frutash dhe perimesh të salsavadës, domethënë të cilat ne duhet i konsumojmë për ditë. Domethënë pak a shumë, domethënë kjo është dieta që gjithë secili për nesh duhet kujdeset dhe ta shtojë realisht. Kjo është e para, pra të ndryshojmë dietën. E dyta pastaj është trajtimi medikamentoz. Pra, o do fillojmë shtimin në dietë të kalciumit si suplement, të shoqëruar me vitaminë D, sepse normalisht vitamina D është ajo që nxit absorbimin, thithjen në traktin gastrointestinal, në tjetrën kohë frenon eliminimin me urinë, po në tjetrën kohë shton edhe absorbimin edhe nga sistemi urinar. Do të thonë, kalcium dhe vitaminë D mundësisht është një nga medikamentet, pra shtimi i kalciumit. Medikamentet tjera që përdoren janë bifosfonatet. Pra, bifosfonatet, terma mjekësore, nuk kemi si shpjegojmë tjetër, janë medikamente që nxisin edhe këto absorbimin e kalciumit, pra rrisin më tepër fuqinë absorbuese dhe ruajtëse të organizmit kalciumit. Do kjo është pak a shumë mënyra e trajtimit. Dhe trajtimi tjetër pastaj është nëse në momentin që kemi fraktura, sepse problemi është kocka do psohet, kockës normalisht mund të bëjë një frakturë, duhet trajtuar fraktura pastaj. Nëse dikush pson një frakturë, varet nga regjoni kush fraktura dhe duhet riparuar fraktura. Duhen bërë ushtrime realisht, po themi, për të forcuar muskulaturën e organizmit me qëllim që pesha trupore të shpërndahet pak, po themi, jo e gjitha mbi sistemi skeletor, po edhe mbi sistemi muskular. Kjo është ide. Dhe pastaj riparimi, siç e thash, e frakturave që normalisht, varësisht të regionit ku është, mund bëhet protezë nëse është te koksa femorale, mund bëhet protezë të gjurit nëse mund bëhet sintezë me plakë vida, ka shumë mënyra trajtimi. Lidhur me, po themi, trajtimin medikamentoz, me mjekime, sa zgjat ky mjekim? Varet nga, po themi, stadi sa herë të zbuluar? Mjekimi do jetë afatgjatë realisht, mund zgjasë me muaj, mund zgjasë deri në 3 muaj, mund zgjasë deri në 6 muaj, mund zgjasë deri në 2 muaj, domethënë, varësisht strategjisë që do ndjekim mjeku, kupton? Por harrum të themi edhe një mënyrë tjetër trajtimi që është shumë e rëndësishme, sidomos tek femrat, sepse femrat janë ato që vuajnë më shumë nga osteoporoza, vuajnë dhe meshkujt, po siç e tham, sidomos femrat në postmenopaz, një mënyrë tjetër trajtimi është edhe terapia hormon zëvendësuese. Domethënë, gjatë kohës të aktivitetit
normal të femrës, themi, jo menopauzë, riprodhues, normalisht nivelet e estrogenit janë nivele shumë të larta. Dhe kjo bën estrogeni e mbron organizmin e femrës nga osteoporoza. Mirë po, në momentin që është menopauzë, nivelet e estrogenit janë në nivele shumë të ulta, kështu që një nga mënyrat e trajtimit është terapia me hormonë zëvendësuese, pra terapi me estrogenik. Do të thonë, dhe një estrogen nga jashtë. Do themi medikamente të ngjashme me estrogenin, me qëllim që të kryejnë funksionin e tij dhe të rriten nivelet e estrogenit dhe të ruhet organizmi i femrës nga. Mirë po, edhe kjo lloj terapie ka efekte vjetanësore, gjithsesi. Cilat, do të thonë, mund të fillojnë një Ndoshta është edhe vendi mund t'i përmendim pak me qenë se mund t'i përmendim, po themi, do thonë, jo gjithkusht e përdor këtë terapinë hormonë zëvendësuese, po themi mund të kemi hemorragji, po themi. Hemorragji nga sistemi uterin i femrës, sepse mund të po themi terapia me estrogen mund të rifilloj, po themi, një cikël menstrual jo normal, po për shkak të përdorimit të estrogenit mund të ketë të probleme. Është një nga efektet. Atëherë doktor, me qenë se femrat janë, po themi, kontingjenti më i prekur, ka një po themi një prevalencë më të shtuar, cilat do ishin disa prej këshillave që duhet të kemë parasysh? Kjo është e vërtet. Po të vëmë re, domethënë vëmë re që shumica e njerëzve pasi far moshe fillojnë edhe shtojnë peshë. Realisht, po se mos të femrat që kanë osteoporozë, mbi peshë realisht është armik shumë i madh. Sepse duke qenë se pjesa kockore domethënë është dobësuar, çdo peshë e shtuar, domethënë shton rrezikun për fraktura patologjike. Dëmtime po. Kështu që e mira është të kenë kujdes me peshën. Mundohen aq sa munden bi nga pesha. Ti thush diku që në një moshë caktuar që duhet bish nga pesha tani, domethënë duket edhe si misioni pa mundur, po. Por e rëndësishme është që të mjaftoj dëshira, edhe po themi sepse nga pesha do bish edhe në këtë rast realisht duhet pasi lloj ekuilibri, sepse në një krah themi dieta për marrjen e kalciumit së tepërt, sasinë e duhur, dhe në krahun tjetër themi që të marrim një lloj diete me qëllim që të bijmë nga pesha. Kjo është një ekuilibër delikat. Është ekuilibër delikat për të vendosur, por gjithsesi duhet. E dyta, pastaj element shumë i rëndësishëm është që të bëjnë, po themi të kenë mundësi që të bëjnë disa ushtrime fizike për të forcuar muskulaturën, siç e tham, me qëllim që ajo pesha, po themi, ose sforco të mos bjerë gjitha mbi kockë. Kështu që disa ushtrime për të forcuar muskulaturën. Dhe tjetra duhet bëjnë shumë kujdes me mënyrën e lëvizjes, pra kujdesen që mos të rrëzohen, mos përplasen diku, të kenë kujdes në lëvizje. Kenë kujdes, po themi, bëjmë edhe pak batuta tani, se normalisht femrat sidomos merren me këto punë të shtëpisë, përveç jo lajnë dyshemen e gjithë me radhë. Kenë kujdes të paktën që ajo dyshemeja, do të jetë thatë se një rrëshqitje dysheme realisht mund të shkaktojë, po themi, një frakturë në momentin që rrëzohesh. Në vjetë përgjithshme, shembull banal, e kupton? Po. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Është e rëndësishme në fakt. Disa po themi prej këshillave apo një përmbledhje e përgjithshme. Pra, e para punës, siç e tham, shumë e rëndësishme në osteoporozë është stili jetesës, e tha. Diskutuam çfarë ishte, mungesat e kalciumit, vitamina D, humbjet, ulja e masës kockore gjeneral. Siç më është stili jetesës ta. Tu shesh mirë, tu shesh me rregull, të eliminosh disa substanca që janë faktor risku, siç tham, siç është alkooli dhe duhani, që janë shumë faktor risku të rëndësishëm. Tjetër, përveç këtyre, të bëjë një jetë aktive, jo jetë sedentare, që tham. Jetë sedentare përgjithsisht është jeta që po themi në literaturë, thuhet që jetë sedentare është ai person i cili bën më pak se 5 kilometra në ditë. Themi, nuk e di sa prej nesh bën më shumë se 5 kilometra në ditë, kështu që duhet me shtu duhet me shtu pak aktivitetin fizik. Po themi ecet, nuk po themi që të bësh vrap, po ecet. Ecet me qëllim që, sepse e tham dhe herë, kocka është ind dinamik. Që do thotë, kur stimulohet, siç mund të jetë peshëmbajtja, po themi ushtrimi peshë mbi kockë, ajo rifillon aktivitetin e vet fizik dhe bën çmos që të arrijë ato parametra që kishte më përpara. Pra kjo është një nga forma. E dyta, në momentin e parë, po them, që ke indikacione që mund të jesh osteoporozë, siç tham, mosha mbi 50 vjeç, gjenia femër,
statusi post-menopauzë. Të gjitha këto janë elementë që detyrojnë ty si person, pavarësisht se nuk ke shenja klinike, që drejtohesh te mjeku. Pastaj nëse shfaqet në shenjë klinike, qoftë dhimbje shpinës, qoftë deformimi i skeletit, po themi krusja, qoftë dhimbjet po themi e kockave të pa një shkak pa justifikueshme, domethënë të gjitha këto bën të detyrojnë që të bësh një vizitë te mjeku, të bësh një diagnostikim të mirë, të bësh densitetin kockor për të parë masën kockore, edhe nëse nuk i ke ato shenjat klinike që përmendëm, dhe në momentin që diagnostikohesh me osteoporozë, dhe nuk është çudi të themi që osteoporoza është një element i pranishëm te të gjithë njerëzit, sidomos te femrat, po themi mas moshës 50 vjeç. Kështu që kjo është më tepër një kulturë shëndetësore që do ta ketë gjithë secili për nesh. Në atë moment, do ndryshosh pak mënyrën e ngrënit, do ndryshosh pak mënyrën e jetesës, do marrësh ndoshta pak kalcium, do marrësh ndoshta pak vitaminë D, dhe do ndiqesh her pas here me mjekun derisa bindemi, po themi që bie në një pozicion stabil. Do marrësh sa këshilla të tjera që kujdes, mos dëmtohesh, mos rrëzohesh, mos dëmtosh pjesën kockore, kaq. Do thonë kur e themi kështu duket shumë e thjeshtë, po. Mund të themi që parandalimit domethënë ka një rëndësi etike në këtë rast. Absolutisht po, sa më shpejt kapet, nëse je në fazat e para të smundjes, është aq më kollaj e dominueshme, ti fillon një trajtim shumë thjesht, kupton, dhe e mban nën kontroll gjithkohës. Nëse ti nuk e diagnostikon shpejt, ajo avancon, do thonë bëhet më e vështirë për të dominu, e pasojat mund të jenë më të mëdha, ecuria më e vështirë. Normalisht. Doktor, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit për ftesën edhe ishte kënaqësi e ime. Atëherë shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni, duke falendëruar që na ndoqët, rishihemi në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.